Avioni i fundit u ngrit sot nga aeroporti Nënë Tereza në orën 10:30, më pas të gjitha fluturimet u anulluan. Shkaku bën një protestë në blok e kontrollorëve ajrorë, të cilët lanë mjediset e punës pas një mosmarrveshjeje disa mujore me drejtuesit e kompanisë Alp Kontroll për shkak të ndryshimeve të kushteve të kontratës që në prill të vitit të shkuar. Thuajse përgjysmimi të ardhurave të tyre mujore si pasojë rënies së volumit të punës nga pandemia. Burimet financiare të Alp Kontrollit nuk varen nga shteti, por nga sasia e fluturimeve që kryen hapësirën ajrore të vendit. Bisedimet e kontrollorëve edhe mbrëmë me ministren e Infrastrukturës Belinda Balluku nuk sollën asnjë rezultat. Në blok kontrollorët kanë deklaruar paaftësinë e tyre për të punuar pasi ndjehen të stresuar. Në momentin që kontrollorët e trafikut ajror ndihen në kushtet e paaftësisë për të ushtruar funksionet në mënyrë të sigurt, ligjërisht janë të detyruar të deklarojnë paaftësinë e tyre për punë. Shkaku i paaftësisë e kemi thënë dhe këtë, dhe shkaku paaftësisë është fakti që dy nga kontrollorët, të cilët deklaruan se ishin të paaftë për punë, ndaj dy kontrollorëve të cilët deklaruan se ishin të paaftë për punë, u filluan menjëherë procedurat e shkarkimit nga puna. Do procedura shkarkimit nga puna për një kontrollor, i cili respekton një detyrim ligjor, ka prodhuar pastaj stresin e gjithë kontrollorëve të tjerë, të cilët mendojnë që për shkak të respektimit të detyrimit ligjor mund ndodhi që të hiqen nga puna dhe këta. Dhe në këto kushte, gjithë pastaj në mënyrë solidare kanë vendosur ose janë bindur që janë kushtet e pa mundësisë për të ushtruar në mënyrë të sigurt funksionet e tyre të kontrollit. Për ministren Balluku, gjithçka lidhet me uljen e pagës mujore nga rreth 4400 dollar në afro 2500 dollar dhe se ajo çfarë ka ndodhur është një grevë e palishme. Pavarësisht se kanë zgjedhur këtë mënyrë për të thënë që jam i paaftë për të operuar, kjo është një grevë e pastër ilegale në thyrje të kodit të punës, sipas nenit 197 fraksion 5. Pse është një grevë? Sepse janë deklaruar që të gjithë në të njëjtin moment. Kanë shkuar me të njëjtat letra, me të njëjtën arsye tim për stres të madh ndaj presionit financiar të papërballueshëm të jetës me 2400 dollar dhe kanë deklaruar paaftësi, duke futur kështu në kolaps sistemin e navigimit ajror në Republikën e Shqipërisë. Ministra Balluku foli për një prapavi politike në kuadër të fushatës elektorale për zgjedhjet e 25 prillit. Më jashtë për ishte kryeministri Edi Rama, sipas të cilit bëi fjalë për një sabotim të rënd të aktivitetit të aeroportit, duke paralajmëruar se organizatorët do të kallëzohen penalisht dhe do të përballen me ligjin që ndalon rrethësisht ndërprerjen e aktivitetit të kullës nga ana e kontrollorëve, shkroi ai në një status në Twitter, duke saktësuar se bëhet fjalë për cënim të sigurisë kombëtare. Zoti Rama drejtoi gishtin ndaj ish kryeministrit Sali Berisha, por dhe presidentit Ilir Meta. Ky i fundit, pak ditë më parë, kishte pritur përfaqësues të sindikatës së kontrollorëve. Të dy shkëmbyen replika pasi zoti Meta përmes një statusi në Facebook bëri të ditur se kishte vënë në dieni autoritetet për situatën problematike të krijuar, ndërsa kërkoi që kontrollorët të mos ndërprisnin asnjë moment detyrë. Nga ana e tij, kryetari i opozitës Luzim Basha foli për një lojë të kryeministrit, i cili qëndron sipas tij pas grevës në aeroport, duke cilësuar atë si përgjegjësin e vetëm të gjendjes së krijuar. Për zonën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.